Faleminderit. Lori, fillimisht tregom çyshi edhe çka i të bën në këtë kohë, çu ke kalu dimrin, çu ka gjetë pranvera tash. Mirë bin, me thënë drejtën kanë qenë ato angazhimet që i kam unë, koncertet jashtë vendit, gazmendet familjare që kam pas edhe jashtë, por edhe këtu. Kështu që jam shumë e kënaqur edhe shumë e lumtur me gjithatë përkrahje edhe mbështetje nga publiku im, nga fansat e mi ndër vite që me thënë të drejtën m'japin shumë motive dhe m'japin një lloj energjie shumë të mirë që unë të vazhdoj. Sepse siç e dim tregu vitet e fundit është pak i përzier. Pikërisht po. Kështu që unë po mundohem që t'jap atë maksimumin tim edhe mos devijoj shumë se kompromisi bëhet gjithmonë, kuptohet. Që është më e mira që ti nuk je të lëshu përkundrazi konkurrencës, edhe që këtë tranzicioni muzikor që është të ndodh, cili është sekreti që ti po e mban po rrekat shumë aktive. Faleminderit. Gjithmonë keni konstant. Po, jam munduar që mos dal nga Lori, me sinqeritet. Edhe mendoj që sekreti janë disa faktorë që bëjnë që unë t'jem akoma në treg dhe të pëlqej nga një masë e mirë e njerëzve, e publikut tim, po është këndimi live, siç e the edhe vetë, që është një ndër armët e mia më të forta. Është afërsia me njerëzit. Unë mendoj që sa me këmbët në tokë t'jemi, sa më të afërt jemi me ata që na mbështesin, që na duan, aq më lart shkojmë. Edhe patjetër që fatmirësisht edhe faleminderit Zotit që me vokalin jam në formë të mirë shumë. Super. Çush ke mujt me rujt? A ki ndonjë sekret që ke rujt vokalin? Normal që natyrshëm veç e ki ta ka fol Zoti, po duhet. Ka edhe për kujdesje. Po, me thënë drejtën nuk është se s'kam në një kujdes të veçantë, po këto gjërat më kryesore, për shembull siç janë pijet me gaz, unë kam shumë vite që nuk i përdor, të ftohtat nuk absolutisht, as ujin e ftohtë, as lëngjet, jo fare, cigare, alkool, jo, edhe gjumin mundohem ta bëj paktën kur skëndoj mundohem të flej herët, kështu që janë disa faktorë, e përdor mjaltin shumë, patjetër edhe kjo, domethënë këto janë pak a shumë. Po se na kena punu edhe në studio, plus na punu edhe live koko. Po. Më ka marrë malli bile për mbrëmjet tona live shumë.